Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Lidhja u bë shumë toksike. Andi Sheu flet për herë të parë për ndarjen nga Melisa. Andi ka folur për herë të parë për ndarjen nga Melisa, duke theksuar se të dy ata e bën lidhjen toksike. U ndam se kishim shumë kohë që ziheshim për budalliqe. Sheri i fundit që u ndam ishte për fjalë goje. Të zihesh 3 herë në ditë, i lë punën dhe gjërat e tua personale pas dore. Për një vit rresh të zihesh çdo ditë dhe lidhja bëhet toksike. Në momentin që bëhet toksike është më mirë të ndahesh. U shpreh Andi, i cili duket paksa i zhgënjur sepse duhet përmendur që lidhja e tyre ishte ndër të paktat ose mos të themi e vetmja lidhje, e cila zgjati për një periudhë kohore pas mbarimit të emisionit të dashurisë, duke marrë parasysh që gjitha të tjerat përfundonin direkt një muaj pas mbarimit të emisionit. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin Metropol. Gjithashtu, klikoni zilen për të marrë çdo informacion.